Një helikopter është përplasur mbi çatin e një pubi orët e vona të së premtes në qytetin skocez të Glasgow. Lajmi konfirmohet nga zyrtarët lokal përmes Twitterit nga hetimet e para. Bëhet me dije se deri më tani 3 persona kanë humbur jetën dhe të tjerë ndodhen në rrënojat e lokalit. Nga autoritetet lokale mësohet se numri personave në pub mund të jetë 120. Pamjet e publikuara në mediat sociale treguan skenën kaotike përfshi disa zjarfikës që nxitonin drejt vend ngjarjes në një ndërtesë një katëshe. Aty shfaqe pamje nga The Clutha, një lokal me muzikë live në Glasgow sipas faqes zyrtare të këtij pubi në Facebook. Policia e Skocisë ka konfirmuar rrëzimin e helikopterit të shërbimeve të tyre, duke shtuar se ka viktima të shumta, por ende nuk janë konfirmuar vdekjet. Kryeministri i Skocisë Alex Salmond tha: "Duke parë shkallën e këtij incidenti, duhet të përgatitemi të gjithë për mundësinë e pajisjes së shumë viktimave." Imazhet e postuara online tregojnë shenja dalluese të policisë në vendin e ngjarjes. Ndërkohë Daily Mail njofton se deri më tani janë identifikuar 3 viktima ndër personat që po festonin brenda lokalit të natës. Për këtë aksident të rënd ka reaguar edhe kryeministri britanik David Cameron. Përmes Twitterit ai shkruan: "Mendimet e mia janë me këdo që është prekur nga rrëzimi i helikopterit në Glasgow, si dhe me shërbimet e emergjencave që punojnë sot."